Vrangoset një polici Malësisë së Madhe, nëna e një 15 vjeçari e denoncon për ngacmim të sëmiturës. Zbulohet video e turpshme regjistruar në rrjetet sociale, hetohet dhe kallëzimi i rrem. 100 milion euro është kosto e paguar deri në 2018 për shkarkimet e padrejta nga puna. Në 3 vitet e ardhshme duhen shlyer edhe 30.000 raste të fituara në gjyq. Kolaudimi i pompave të karburanteve do t'jepet me koncesion. Ministria e Financave deklaron se nuk do të ketë kosto për konsumatorët. Dorëzohen edhe studentët e juridikut pas një muaji ngujimi lirojnë ambiente, do t'i kthehen sallës së leksioneve. Në parlament pedagogët kërkojnë rishikimin e ligjit të arsimit. Rusia përgatit stërvitjen për një luftë kibernetike, do të shkëputet nga rrjeti ndërkombëtar i internetit, realizohet rrjeti i brendshëm, lëvizja pas kërcënimeve të NATO-s për sanksione. Të nderuar televizionistë, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. Një efektiv policie i Malësisë së Madhe është vënë në pranga pasi akuzohet se ka ngacmuar seksualisht një 15 vjeçare. Për ndalimin e tij është vepruar pas publikimit të një videoje ku ai në një komunikim në rrjetet sociale kryente akte të turpshme. Nëna e të miturës ka denoncuar edhe faktin se i ndaluri i ka kërkuar të miturës të hipte me të në automjet dhe shpesh e përndiqte deri pranë shtëpisë. Policia e shtetit dhe SHQBA deklaruan për Ora News po hetojnë procedurat e ndjekura me marrjen e kallëzimit nga nëna e vajzës pas pretendimeve të saj për vonesa. Po ashtu po hetohet edhe nëse efektivi i ka ngacmuar të miturën apo bëhet fjalë për një kallëzim të rrem. Ndërkaq ministri Sandër Leshaj thekson se nuk identifikohet me perversët, por me ata që kontribuojnë për sigurinë. Një tjetër rast i abuzimit seksual me të mitur është regjistruar në Malësi të Madhe, ku protagonist është oficeri i policisë së zonës Gruemir. Ky i fundit është arrestuar pas publikimit në media të disa pamjeve ku ai shfaqet duke kryer akte të turpshme në zyrë. Bëhet fjalë për Berhan Bajrakurti, që dyshohet se ka ngacmuar seksualisht një vajzë 15 vjeçare. Dyshohet se efektivi është regjistruar teksa ishte duke komunikuar në rrjetet sociale me të miturën nga Kopliku. Ka qenë ëma e vajzës që ka konstatuar videon dhe pasi ka parë pamjet e rënda ka biseduar me 15 vjeçaren dhe më pas si është drejtuar komisariatit të Koplikut për të bërë denoncimin. Nëna e vajzës për Newsbomb ka thënë se e ka parë vajzën të shqetësuar para 4 ditësh, e cila kishte frikë të bënte denoncimin. Ajo ka pretenduar se në momentin që ka shkuar në policinë e Malësisë së Madhe, vetë efektivi abuzuese ka penguar të bënte denoncimin. Një ditë më pas, nëna dhe vajza janë nisur për në Shkodër, ku sipas tyre në drejtorinë e policisë nuk ua kanë pranuar denoncimin. Burime nga policia e shtetit dhe SHQBA-ja thanë se po verifikojnë pretendimet për mosveprim nga strukturat e policisë lokale në Shkodër dhe në përfundim të hetimeve do të shpallet edhe konkluzioni zyrtar. Nëna e të miturës thotë se ngacmimi nuk ka mbetur vetëm në komunikimin në rrjetet sociale, por pretendon se efektivi ka kërkuar vajzës që të hipte me të në makinë, madje e përndiqte shpesh deri në afërsi të shtëpisë. Ndërkaq, një tjetër pistë hetimi mbetet edhe ajo e kallëzimit të rrem, ku policiti është publikuar video në shenjë hakmarrje duke përdorur madje edhe të miturën. Të nderuar televizionistë, për zhvillimet më të fundit me këtë ngjarje do të kemi tani në një lidhje të drejtë për drejtë Skype nga Shkodra gazetarin e Ora News Bepin Kolvataj. Bepin, përshëndetje. Beti, mirëmbrëma dhe përshëndetje. Efektivi i arrestuar ndodhet në polici, ndërkohë që ka nisur hetimet për zbuluar nëse është bërë një denoncim i rrem apo jo. Çfarë di deri tani deri në këtë moment për ngjarjen? Po, në fakt, po kryhet paralelisht një hetim edhe për denoncim të rrem, por ndërkohë në momente që ne flasim, janë marrë në pyetje përveç efektivit policisë dhe drejtoresha e gjimnazit të Gruemirës, ndërsa gjatë ditës së nesërme nga burime policore më është bërë me dije se do të merren në pyetje edhe një pjesë e stafit pedagogjik të shkollës ku pretendohet se ndjek mësimet vajza denoncuese. Por deri në momente që flasim, policia po punon paralelisht në 2 drejtime sa i përket hetimeve, pasi nuk përjashtohet mundësia nga burime policore, kjo më është konfirmuar, që të kemi të bëjmë edhe me faktin e një denoncimi të rrem dhe historia të jetë e krijuar. Gjithsesi, kjo mbetet për tu parë gjatë orëve në vijim, pasi edhe shërbimi i brendshëm në policinë e shtetit po e kryen paralelisht këtë hetim. Nga ajo çfarë kam mësuar është fakti që në të njëjtën kohë është marrë në telefoni efektivit të policisë dhe po kryhet i gjithë verifikimi i bisedave që ky fundit mund të ketë kryer në rrjetet sociale
por edhe të gjitha filmimet apo pretendimet e tjera që janë hedhur pikërisht nga rastin e fjalin nënës denoncuese të vajzës 15 vjeçare. Më duhet ta them Beti që sa i përket efektivit policisë, ky i fundit në vitin 2008 është shkarkuar edhe një herë nga strukturat e policisë për shkelje në detyrë, është rikthyer vetëm në vitin 2015 në këtë strukturë, po në këtë vit ai rezulton përpara se të rikthehej në polici të ketë qenë edhe komisioner i Partisë Socialiste në zgjedhjet vendore në rrethin e Malësisë së Madhe dhe më pas është bërë rikthimi i tij në detyrë, ku nga raportimet ka patur edhe disa vërejtje gjatë kryerjes së punës në rrethin e Malësisë së Madhe nga ky shtetas, por që kjo mbetet më pas të zbardhet ndoshta gjatë ditës së nesër nga ana e strukturave të policisë. Megjithatë, deri në momentet që flasim, unë kam kontaktuar me një pjesë të mësuesve të gjimnazit të Gruemirës, ata më kanë konfirmuar që sa i përket këtij rasti nuk kanë patur asnjë informacion apo indicje, qoftë nga 12 vajza që ka ky gjimnaz, pra dhe kjo klasë ku pretendohet që të jetë një nga vajzat ku ka ndodhur ky skandal, nuk ka patur asnjë sjellje të çuditshme apo veprim që të mund të ketë lindur dyshime sa i përket momentit që ne po flasim dhe denoncimit që u bë publik sot. Bepin Kolvatal, të falenderoj, ishe drejt për drejt nga qyteti i Shkodrës. Nëse do të kesh informacione të tjera, natyrisht do të kemi edhe lidhje gjatë ditës së nesërme lidhur me këtë ngjarje të raportuar nga policia e shtetit tashmë dhe për të cilën po hetohet. Ndërkaq që pedofilia tashmë është kthyer në një fenomen shqetësues në shoqërinë shqiptare. Emisioni Bum ka investiguar në rrjetet sociale ku rezulton se personat në moshë madhore krijojnë kurthe për të takuar të miturit dhe për të kërkuar marrëdhënie me ta. Jeta e minorenëve është e rrezikuar në çdo moment pasi të panjohur në rrjetet sociale që shpesh janë edhe pedofil i joshin në mënyra të ndryshme, derisa t'i fusin në kurth. Gjatë investigimit që emisioni Bum bëri në rrjetin e quajtur Grindr, një shtetas i huaj 55 vjeçar kërkoi të kishte marrëdhënie intime me një djalë 16 vjeç. So how old are you? I am 60. Do you want to go to my apartment or you prefer stay here? Because it's cold. Do you like to be kissed? When it's our first time, it's always exciting. How you see the relationship with big men and with like me? It's something that it has to come natural. Ndërsa një 47 vjeçar nga Tirana tentoi të abuzonte seksualisht në takimin e parë me djalin e mitur. Mua më vjen mirë për një gjë që nuk e kishte problemon, se thon sa që që nga i vogël që i tregon se ke pasur një kësirë? Po, kam pas. Se jam në motë, unë 17. Po di, e çik kështu, ti do të jesh pasiv apo? Po ku do të kem këtu? Ne vëmë të çimon. Emisioni Bum solli të përmbledhura komunikime ndërtoi edhe të një punonjësi bashkie i cili shfaqi interes për një 14 vjeçar. Shumë biseda nuk u transmetuan të plota për shkak të fjalorit papërshtatshëm. Por sa të rrezikuar janë të miturit që kanë akses në internet. Në studio tani kemi gazetaren e Ora News Nertila Dosti. Nertila, mirëmbrëma dhe mirë se erdhe. Në epokën e internetit, fëmijët tanë janë natyrisht më të ekspozuarit nda rrjeteve sociale. Çfarë shifrash raportohen për Shqipërinë sa i takon edhe rasteve të pedofilisë apo të ngacmimeve seksuale? Në fakt, fenomeni ngacmimeve apo abuzimeve seksuale është kthyer një fenomen shqetësues edhe për Shqipërinë dhe këtë e thonë statistikat, e thonë disa studime ndërkombëtare. Nëse do ta filloni me The Economist, të paktën nga një raport i fundit që ka realizuar në 40 shtete, 40 vende të botës, Shqipërinë e ka renditur në vendin e 26. Ajo çfarë është shqetësuese në këtë raport është se 12% e adoleshentëve shqiptar janë viktima të ngacmimeve seksuale, ndërsa 5% e tyre viktima të abuzimeve seksuale. Dhe në fakt ky raport e vendos theksin tek mungesa e mekanizmave të parandalimit të këtij fenomeni, por gjithashtu edhe të trajtimit të këtyre rasteve. Po ashtu shqetësues është edhe aksesi që fëmijët kanë në internet, sipas një raporti të UNICEF, rreth 77% të fëmijëve mbi 9 vjeç kanë akses në internet dhe qëndrojnë për gati 3 orë. Dhe përgjegjësia më e madhe këtu natyrisht që bie mbi prindrit, të cilët i lejojnë fëmijët e tyre të kenë të përdorin rrjetet sociale, Facebookun, Instagramin, por dhe të qëndrojnë me orë të tëra aty. Dhe ky raport nxjerr disa të dhëna shqetësuese, të paktën nisur edhe nga kronika që pam pak më herët, që rreth 20% e fëmijëve që kanë akses në internet pranojnë se bisedojnë me persona që nuk i njohin dhe 16% e tyre shkojnë më tej duke i takuar këta persona. Po ashtu 1 deri në 5 fëmijë pranojnë se gjatë kohës që lundrojnë në internet shikojnë apo video apo le të themi imazhe të dhunës. Dhe në fakt ekspertët në këto raste
duke marrë shkase dhe nga rastet e fundit që ka ndodhur në Shqipëri, theksin e vendosin tek forcimi i rolit të mësuesit, duke qenë se fëmijët kalojnë një pjesë të madhe të kohës në ambientet e shkollave, por gjithashtu edhe tek prindërit, të cilët duhet t'i përkushtojnë më shumë fëmijëve të kenë një komunikim më të gjerë me ta, në mënyrë që edhe fëmijët të shprehin çdo shqetësim apo vështirësi që mund të hasin në ambientet që frekuentojnë. Po, dhe për më tepër është shqetësues është fakti që këto shifra janë gjithmonë më shumë në rritje. Falenderoj gazetare në Ora News Nertila Dosti, ndërkaq në peshën e dhunës ndihen edhe ata që kujdesen për shëndetin e njerëzve. Mjeku infeksionist Gent Stroni është dhunuar mesditën e së dielës në QSUT nga një i afërm i një pacienteje. Shkaku i dhunës sipas mjekëve ka qenë pasi mjeku Stroni i kishte thënë pacientit të priste në radhë për vaksinën e gripit. Kjo ngjarje ka nxjerrë të hënën mjekët në një protestë simbolike, duke nënshkruar edhe një peticion kundër dhunës, ndërsa ministria e Shëndetësisë Mana Stirliu deklaroi se do të shtojnë rojtë e sigurisë në spitale. Mjeku infeksionist Gent Stroni është dhunuar të dielën nga i afërmi një paciente në QSUT. Sipas dëshmimtarëve, pacienti ka shkuar me të afërmën për të bërë një gjilpër për gripin, e cila sipas mjekëve është një shërbim që merret në ambulancën e lagjes. Mjeku Stroni i ka kërkuar të presë në radhë, pasi nuk ishte urgjencë. Kjo solli edhe irritimin e familjarit të pacientes, i cili ka qelluar me grusht mjekun. Është tërhequr mjeku zvarr nga detyra, nga momenti ku po kateterizonte një të smur dhe është dhunuar në mënyrë, do thosha, shtazarake në recepcioni i spitalit. Mjekët e spitalit infektiv në QSUT dolën në një protestë simbolike për kolegun e tyre, duke dorëzuar edhe një peticion pranë drejtorisë së spitalit, ku kërkonin më tepër siguri në ambientin e punës. Më sipër me akte të tjera të ngjashme, të raportuara ose jo, tregojnë që kjo siguri mungon. Ambienti qetë pune do të thot pajisja e shërbime dhe repartit me roje sigurie, me kompetenca dhe aftësi profesionale. Pas ngjarjes, ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu njoftoi vendimin për ndryshimin e regjimit në spitale lidhur me orarin e vizitave. Në çdo urgjencë nuk do të lejohet shoqërimi nga familjar vetëm në rastet kur e kërkon mjeku prezencën e familjarëve. Policia ka shpallur në kërkim 45 vjeçarin i cili dhunoi mjeku në ambientet e urgjencës së spitalit infektiv në Tiranë. Procedimi penal ka nisur ndaj shtetasit me iniciale AM banues në Tiranë për akuzën e goditjes për shkak të detyrës. Deputeti Tauland Balla dhe Shkëlzen Berisha, djali i kryeministrit Sali Berisha, janë përballur në gjykat ku u shqyrtua padia për shpifje e këtij fundit për deklaratat e deputetit socialist se Berisha nuk ka paguar taksat. Deputeti Balla kërkoi që kjo dosje të jetë e para që do të hetohet nga SPAK dhe se prokuroria nuk duhet ta pushojë çështjen, por të hetojë dëmbin mbi 400 milionë euro që ju shkaktua shtetit me privatizimin dhe më pas shtetëzimin e kompanive OSHE dhe OST. Ndërsa Shkëlzen Berisha ka akuzuar deputetin Balla për lidhje me trafikantin e drogës Edmond Bego, i cili sipas Berishës ka fituar 6 milionë euro tendera në mënyrë të palishme nga OSHE. Replikat me Ballën dhe Berishën vijuan më pas edhe në rrjetet sociale. Prokuroria e krimeve të rënda duhet vendos brenda 27 ditëve nëse do të pushojë hetimet apo do të dërgojë në gjykat dosjen për Sajmir Tahirin. Prej tetorit ish ministri i Brendshëm është në hetim për shpërdorim të detyrës dhe trafik të lëndëve narkotike në bashkëpunim. Por deri më tani akuza nuk ka arritur në një përfundim, ndërkohë që është hyrë edhe seanca për ish drejtorin e policisë së Florës, Jailt Çela. 10 mars është afati i fundit që prokuroria e krimeve të rënda do të marrë një vendim për dosjen ku po hetohet ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri. Gjykata i dha të drejtë Tahirit, i cili ankimoi zgjatjen dhe me 3 muaj të afateve hetimore, të cilat nisën në tetor të vitit të kaluar me akuzën e shpërdorim detyrës dhe trafik të lëndëve narkotike të kryer në bashkëpunim. Pas vendimit, ish ministri u shpreh se kësaj maratone po i vjen fundi. Tani edhe për mua dhe për prokurorinë dhe për të gjithë fillon numërimi mbrapsht. Gjykata pranoi ankesën time dhe deri në 10 mars. Unë them kemi kohë mjaftueshëm edhe për prokurorinë që të mbyllë hetimet, edhe për mua që t'i shkoj drejtës time deri në fund, ashtu siç e kam thënë. Më herët u zhvillua dhe seanca për Jailt Çelën, ish drejtorin e policisë së Vlorës, dhe ky ka ankimuar afatet hetimore, edhe pse janë në të njëjtën dosje, vendimi për të u shtypur në datën 14 shkurt. Për momentin duhet njihemi me provat që ka paraqitur, më pas do dalim në konkluzione të tjera. Pak javë më parë organi i akuzës mbylli hetimet për 9 persona të dëshuar si antar të grupit Habilaj, por ndau 2 dosje që po hetoheshin bashkë me të ish zyrtarëve të policisë dhe ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri.
Edhe këtë herë Tahiri nuk u braktis nga mbështetësit, të cilët madje kishin veshur edhe bluza, ku ishin stampuar fotoja e Sajmir Tahirit. Presidenti i Republikës Ilir Meta kërkoi nga KLG dhe Prokuroria e Përgjithshme që të vijë në lëvizje për të vlerësuar dhe verifikuar vendimin e gjyqtarëve për të dhënë 25 vite burg për Dritan Dajtin. Në një deklaratë për mediat, presidenti u shpreh kështu në mbështetje të qëndrimit të ambasadorit të BE-s në Tiranë, Luigi Soreka, që kërkoi të njëjtën gjë. I pyetur nëse do të propozojë Anastas Angjeli në krye të KLSH-s, presidenti deklaroi se propozimet e tij synojnë forcimin e institucioneve të pavarura, sundimin e ligjit në vend dhe jo sundimin e shumicave. Prej ditës së martë, Fakulteti i Drejtësisë, i fundit ku studentët qëndronin të ngujuar, i rikthehet mësimit në kushtet normale. Ambientet e mbajtura të bllokuara me karrige dhe banka prej më shumë se një muaji tashmë janë liruar. Dhe në këtë mënyrë protesta e nisur në 5 dhjetor para Ministrisë së Arsimit ka përfunduar me pranimin e paktit për universitetin, ndërsa në të gjithë auditorët do të zhvillohen leksione. Barikad me karige dhe banka prej mëngjesit të ditës së martë nuk do të jetë më. Studentët e ngujuar të Fakultetit të Drejtësisë kanë vendosur që edhe në këto mjedise mësimi të rikthehet normalitetit. Vendimi vjen në prag të sezonit të provimeve dhe pas kërkesës së bërë nga Senati Akademik i Universitetit të Tiranës. Vendosim që shkollat hapet me dëshirën e shumicës, pse shumica duan mësim, të hapet dhe bëjmë mësim. Por nuk është që ka mbaruar gjë, protesta nuk ka mbaruar. Do filloj përsëri, por që let jetë një kohë e shkurtër, kohë reflektimi për gjithësi. Një nga arsyet më të forta që është se po afron sezoni dhe jemi shumë brapa dhe na duhet që të rikthehemi se s'bën auditore. Edhe pse një pjesë e kërkesave mbeten ende pa zgjidhje, studentët thonë se protesta ja doli të kthejë vëmendjen tek problemet e arsimit të lartë. Ndoshta se u plotësuan gjitha 8 pikat, është mjaft e qartë, por që u la një mesazh tek gjithë, u la një mesazh tek populli dhe arritëm ne studentët ndizim shpresën e gjithë popullit. Ndërkohë pedagogët, përfaqësues të asambleve të fakulteteve, ngritën edhe një herë problemet e ligjit të arsimit të lartë para Komisionit të Medias dhe Edukimit. Unë mendoj që ka qenë gjë mirë e ligjit prirja për të ndarë, po themi, pjesën akademike me pjesën financiare, por ndarja ka krijuar është bërë në mënyrë të tillë që ka krijuar pushtete paralele. Problemi i madh që ka ky sistem arsimor i lartë të paktën se i mes tjetër gjë, është masivizimi i madh. Fakultetet tona sot kanë kurrikull me libra të 89-s. Universitetet tona nuk janë të konkurrueshme për zotëri. Po nuk je si i konkurrueshëm kur ti nuk ke kurrikull për tregun. Kërkesës së deputetëve për të raportuar në komision në lidhur me pranimin e forcave të policisë më 8 shkurt në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë, ministri Sandër Leshaj dhe ministrja Besa Shahini nuk ju përgjigjën pozitivisht. Kryetaria e komisionit Albana Vokshi e cilësoi refuzimin e kërkesës si shkelje të ligjit. Dëmshpërblimet për largimet pa të drejtë nga puna kanë zbrazur arkën e shtetit, deri në vitin 2018 janë paguar 100 milion euro. Por në 3 vitet e ardhshme, shteti duhet paguaj 30.000 paga me koston e 15 milion eurove. Presidenti i Republikës për këtë situatë të rënduar financiare bën fajtor shtetin dhe për këtë kërkon ndryshimin e ligjit, duke kërkuar që pagën ta paguaj zyrtari që firmos vendimin dhe jo qytetarët. Për 3 vite me radhë, buxheti i shtetit do të duhet të përballojë një fond prej 15 milion euro, përmes të cilit do të paguhen 30.000 paga të administratës, të cilët kanë fituar gjyqin për shkarkim të padrejtë. Zbatimi i legjislacionit që rregullon marrëdhëniet e punës ende mbeten shumë problematike, ndërsa për presidentin e Republikës shteti është kthyer në shkelsin më të madh, ndërsa kostot i përballojnë taksapaguesit. Është e papranueshme që ngarkesa në sistemin gjyqësor apo dëmet në buxhetin e shtetit të vinë nga po vetë institucionet publike. Ka ardhur koha që të shtrohet për diskutim, dhe jo vetëm kaq, por për të miratuar me ligj, evidentimi i përgjegjësisë direkte të zyrtarit publik kur ai shkakton pushime të padrejta nga puna. Deri në vitin 2018 nga buxheti i shtetit janë paguar 100 milion euro dëmshpërblime pagash për largime të padrejta nga puna. Gjatë kohës së qeverisjes me ministra teknik u raportuan rreth 600 pushime nga puna përpara se zgjedhjet të ndodhnin, bazuar në këto të dhëna. Në vitin 2019 e mëtej pritet sërish të kemi një faturë të re që mund të shtojë minimumi 5, maksimumi 7 milion euro të tjera. Fenomeni i shkarkimeve pas rotacioneve politike vazhdoi në vite, por vetë deputetët refuzuan ta pranonin nismën që koston ta mbante titullari që shkel ligjin.
Kolaudimi i pompave në pikat e karburanteve do t'i shtohet listës së koncesioneve. Qeveria është duke marrë në konsiderat kërkesën poshtë zëvendës Ministria e Financave. Shprehet se nuk do të ketë kosto shtesë për konsumatorët. Deklarata është bërë në Komisionin e Ekonomisë, ku opozita theksoi se drafti për heqjen e koncesioneve të pakërkuara është bërë thjesht për show. Koncesioni për kalibrimin e pompave të furnizimit të automjeteve me karburant do të merret në konsiderat prej qeverisë. Zëvendës Ministra e Financave Albana Shkurta në Komisionin Parlamentar të Veprimtarisë Prodhuese, edhe pse nuk dha detaje, u shpreh se me këtë veprim nuk do të ketë kosto shtesë për konsumatorët. Për të ilustruar ndalimin e lejeve të konsideruara të padrejta, ajo solli në vëmendje dhe anullimin e koncesionit të ligjave në Peshkopi. Koncesioni për ligjat nuk është dhënë. Ky është informacioni që ne kemi, ndërsa për sa i përket projektit tjetër në lidhje me pompat, nuk është parashikuar tarif shtesë. Në komision, deputetët kanë diskutuar mbi draftin për ndalimin e koncesioneve me ofertë të pakërkuar, të cilin opozita e cilësoi si një show. Sot ne këtu po flasim për PPP, të gjitha të garantuara me parat e shqiptarëve dhe që të paguhen me parat e shqiptarëve. 2.2 deri 2.5 herë më shtrenjtë është kosto totale, përfshi interesat e kredive që do të merren nga privati, por që do paguhen nga buxheti i shtetit. Por për zëvendës ministren Albana Shkurta, këto ndryshime janë të domosdoshme dhe janë bërë edhe me rekomandimin e FMN-s dhe BB-s. Janë heqja e propozimeve të pakërkuara në një sër sektorësh, kjo referuar rekomandimeve të institucioneve të ndryshme ndërkombëtare. Projekt ligji parashikon ndër të tjera heqjen e pikëve bonus që ju jepet kompanive si dhe ngritjen e një komiteti që do të merret me vlerësimin e projekteve.